Mirë së gjithë. Gjithmonë ne si trishme njerëz mirë kërkesat për zhvillimin infrastrukturor janë po të njëjta. Dhe ne jemi përpjekur të njëjtën gjë për të zhvillojmë infrastrukturën. Ky është një nga problemet kryesore që ne kemi në fshat Katund të Ri. Edhe sidomos lagja e Katundit të Ri. Ku ndahet lagja në gjysmë. Nga një nga akset kryesore të Shqipërisë, korridori 8. Edhe prandaj para 2 vitesh, presidenti 2021-shit, i kemi marrë dhe premtimin kryeministrit për bypassin e Elbasanit. Ta spostojmë komplet rrugën nga këtu dhe ta kalojmë Batan Shumbinit, atje ku e ka veni normalisht. Dhe kjo këtu të kthehet siç ka qenë një rrugë jona e brendshme. Po të bëjmë dhe ndriçimin, ashtu siç e kemi nisë, ta mbyllim të gjithë aksin me ndriçim. Të bëjmë edhe trotuarin bashkë me ndihmën e Damianit, bashkë me ndihmën e ARSH-s, por edhe të qeverisë shqiptare, ta urbanizojmë rrugën, pasi e dim që është tashmë shkryer një rrugë kryesore të lagjes të fshatit, por që ka sikletet e tjera me zhvillimin e infrastrukturës dhe të gjithë trafikut të lëvizshmërisë që ka. Ne kemi 4 vite që jemi bashkë. Kemi 4 vite që diskutojmë, flasim, qajmë hallet, problemet, marrim masa për zgjidhjen e tyre. Qëndrojmë pranë njëri tjetrit. Si mbas tërmetit, si në pandemi, si tani që ka qenë edhe rritja e çmimeve nga inflacioni. Kemi qenë të gjithë kohës në kontakt për të bërë punë të mirë, për të zgjidhur problematikat tona infrastrukturore, por edhe për të krijuar bashkërisht vizionin për zhvillimin e Elbasanit dhe sidomos për zhvillimin e zonës industriale që është një problem i madh për ne. Para 4 vitesh kur diskutonin bashkë si të ndërhyjmë, kush është mënyra më e mirë për ndërhyrje. Atëherë edhe kur diskutuam, ideja fillestare ishte që të ndërtojmë një të shtojmë sipërfaqet e gjelbërta, apo jo. Dhe prandaj ne kemi nisur sot murin e gjelbër. Është viti, është disa vite në fakt që ne vazhdojmë diellet në të gjithë zonën tonë industriale, por edhe ku ka sipërfaqe të tjera buzëllumi Shumbin, pikërisht për shtuar sipërfaqet e gjelbërta, për pemët, për shtuar numrin e pemëve në të gjithë zonën tonë për të pasur një ajër më të pasur më të mirë. Po nga krau tjetër vazhdojmë edhe me presionet dhe me kërkesat e vazhdueshme ndaj institucioneve shtetërore, por edhe kompanive private për të vazhduar me përmirësimin e sistemeve të tyre të filtrimit të zonës industriale. Nga ana tjetër, kemi pasur dhe kemi një zhvillim konstant në zonën industriale, edhe përse përket bizneseve të reja dhe kryesisht atyre të cilët nuk ndosin. Ne kemi bërë Elbasanin pjesë të 100 qyteteve të Bashkimit Evropian për uljen e ndotjes mjedis, por edhe për qytetet e zgjuara, Smart City. Është nga projektet më të mëdha, misionet më të mëdha që ka Bashkimi Evropian. Dhe është një projekt i cili vazhdon deri në 2030. Ajo që duam ne është të përmirësojmë cilësinë e jetesës qytetarëve tan, për të përmirësojmë edhe ajrin duke rritur sipërfaqen e gjelbër, duke ndryshuar flotën tonë të transportit publik, por edhe duke marrë masat përkatëse tek zona industriale, bashkëpunimin edhe me ta. Shumë shpejt, brenda këtij mandati ne do fillojmë dhe rikonstruksionet dhe ta bëjmë atë kuintumin që kemi në Bredashesh, një nga destinacionet kryesore turistike të vijës Egnatia, po gjithashtu të japim edhe vlerën e vetë që kemi të manastirit Shionit dhe ta kthejmë edhe atë ditën që ka i qershorit në një atrakcion edhe një fest të madhë për t'i dhënë një mundësi më të mirë zhvillimit ekonomik të gjithë Bredashesit, por edhe të Elbasanit. Ne jemi qartë në projektet tona. Jemi qartë, jemi dhe më këmpë në tokë. Ne nuk flasim për projekte abstrakte, ne flasim për gjëra konkrete, për projekte që i kemi nisur, po vazhdojmë dhe jemi duke punuar. Edhe për këtë, a duhet mbështetja 14 maj. Shumë faleminderit gjithëve. Duhet të jap fjalën Damianit. Faleminderit. Do më kënaqësi që të komunikojmë për herë të parë pas. Angazhimet që merr Gledi si kryetar bashkie, nuk kanë angazhime që ulet një njeri tek e tek aty dhe jep llafin. Edhe pastaj llafin e merr era, se jeta kështu ka treguar. Po këto janë angazhime publike, politike, që ky s'është vetëm angazhimi i këtij, është angazhimi ose ato që thot tosin njësër për të mirën e komunitetit tu, për interesa, dikush një hall, dikush një problem, pa tjetër, janë dhe unë brava. Pra me qëllim që t'i japim rrugëzgjidhje
Gjërave që njerëzit i kanë nevojshme, sepse hasin shpesh edhe në burokraci, ka dhe pengesa dhe pikrish për ndajin këtu. Andaj të në kjo vot në 14 maj, është vot për gjetin, është vot për gjithë ekip politik që në shqiptit gjithë bashkë. Dhe kjo është garancia që ato që thuën tu, ka mundësi të bëdë dhe nesër. Nuk duhet ketë njerëz të tillë që mund të gënjen nga kjo qasje politike që ka kundështarë. Kundështarën këtu ju e njihni. Lejë qarë frinë atë të Tiranë dhe që Luciano Bogjë se nuk e njofit, ju duke s'ku flet bukur, që profesor letërsia, atë zanat ka, s'ka në zanat tjetër. Nuk është marrë në jemë në Ministrin Publik, asë është marrë në jemë të zgjidhi probleme komunitare, dhe mendojnë që duke thënë fjali, apo poezi, apo prozat bukra në televizor, do mund t'i prishi mëndjen e Elbasan Lida. Ta që e këtu ka qenë kryetar PD-je. Për 8 vjetë ka qenë kryetar PD-je, ka pas gjithë politikë në kuadrë, gjithë e mërimet a i bëdë, ku ishe PD-je. Ka qenë kandidat për kryetar bashkije Humbit. Ka qenë e zgjodhi Sabiu në kryetar partije, në duhet bashkija Elbasani, shku që i kandidon në Elbasan për Esap Tim dhe Tilir Metës. Ky është realiteti. Dhe rekordet e ti janë të tila që nuk të bindit se mund bëjnë një gjë. Edhe një element jemi që zduhet në arrojnë. Bashkimi nuk e shkëput do të një qeveria. Se sa do tjetë kryetari më një mirë, me e talentin më të madhë, në gjdo dojë fushë e tjeles, si dhe në Elbasan. Po një ju të kryetari në tujë, me një mirë, nga Harvard i të. Po marë një ju më të zotë që mund të nëzirë Elbasani, dhe e kryetar bashkimi. Elbasani është i qytet që me taksat e kryetarve, nuk i bulon do të ditë nevojët i infrastrukturore që ka bashkimi. Kjo është e vërtetë. Sepse bashkia ka nevojë kryesia se të kanalizim, ka nevojë për projektet mëdha, ato që përmendi Gledi, ndërhyrje nëpër zona, nëpër lagje, rrugica, ndërhyrje për ndriçim publik, pastrimin e qytetit e gjëra të tjera si këto. Me taksat e qytetarëve i mirë administron, i bën këto numër. Projektet e tjera duhet bashkëpunime me qeverinë. Po çfarë ndodh në herë? Sa ndodh siç ka ndodhur historikisht? Sa e ka marrë partia opozitare, e ka këthy bashkinë e Elbasanit në i bunker politik, ndërpërre komunikimi. Vetën zbatimi politikave të qendrës, të dyshes, Berisha, Meta, që martese e reza, konet vjetra, unë s'kam se ta komentoj, sepse ju e dini shumë mirë qa profesion e ta. Dhe këtu vjetë në rizik zhvillimi e Elbasanit. Se Elbasanit duhet këtë binomi i komunikimit, bashkinë, qeverit, që të funksionën gjërë, të hecin gjithë të projektet e mba. Edhe ne pasaj kemi ndihmë edhe për shumë gjëra tjera. Prandaj them që vota 14 maj cimenton edhe këtë lloj binomi qeveri bashki. Për të vazhduar ato projekte të mëdha që janë projekte të rëndësishme për Elbasanin, bypassi, qoftë rehabilitimi i lagjes Kalas për të krijuar identitet qytetit, po qoftë edhe ajo që po bëhet shtetitoria automotoparku, gjithë ato sjellin zhvillim. Ujësia e ri me kanalizimin nga 15 milionë euro që do investohen ka fillu procedurët bjetës njëra, ka përfunduar tjetra hapët shumë shpejt në qytetën e Elbasanit dhe në zonët për rreth, pra urbanizohet qytetit. Të gjitha këto e projekte të qeverisë së parë. Atërë, me thënë drejtën, si kur të isha në Elbasani, pse do e konsumoja votën kotë për një njeri që do në fuste në labirintet të tjera politike dhe mos të jepja konfirmimi këti ekipi politikë, bashkë me gjetin që kam brapa edhe qeverinë e Diramës, po do në personalisht. Dhe prandaj them ky binom është i rëndësishëm. Dhe prandaj themi këtu kur i themi gjërat publikisht, që nuk ky nuk është vetëm angazhimet që merr ky janë nga angazhimet tona politike. Elbasani ka një pozicion shumë të mirë, qoftë gjeografik, ka rrjet mirë energjetik, ka lidhje kurudhore, është më lirë se sa Tirana dhe njerëzit kanë preferencë të ndërtojnë ndërmarrje këtu, sepse kjo sjell një avantazh të madh për bizneset e tyre. Këtë pozicion duhet ta shfrytëzojmë. Hajde të rregullojmë edhe qytetin dhe të kryojnë kushtet më të mire dhe për biznesin që të shtohet aktiviteti ekonomikë. Dhe këto do të vinë pasaj zingjirë. Të votë bendoni kur votoni për Gledin dhe për Parti Socialiste dhe për Kshetarët e Parti Socialiste, keni votu për një ekipë. Qoftë për Gledin, për Damjanin dhe për gjithë ta shokët tu që këtë mos ta lëmë vetëm, po t'jemi dhe një një lidhëse, një ndërlidhës mes interesave tuaja dhe interesit të institucioneve shtetërore cilat pa tjetër ju keni të bëni, jepni merni dhe keni problematikat vazhdueshme. Na jepni të drejtën morale për të quar gjërat deri në fund dhe vetëm vota juaj na mbush moralisht, na bën vërtet, na bën kurajoz, kthi i jep krah dhe kryeministin Rama e detyroj kuptimin e mirë fjalës të sjell më shumë investime në Elbasan siç kanë filluar të ndjen. Kjo është angazhimi i publik dhe unë të dua me votën tuaj për gjendjen e Partisë Socialiste.
Succes!